Klubi i futbollit e Fikçanga ka mbyllur lojën me rezultat baraz për ballë ekipit Mysafir Keku. Kjo ndeshje për klubin që një motiv shtesë për të sjellur edhe më tutje fitore e suksese. Kështu tregon Adnan Ibrahimi, i cili tha se janë optimist për rreshtimin e ligën e parë që nga viti i ardhshëm. Të gjithë ne ishim dëshmitarë një paraqitje të shkëlqyeshme të ekipit të Fikçangës. Fatkeqësisht, ekipi Mysafir shënoi nga një rast i vetëm gjatë një aksionit të tyre, për derisa ekipa jonë ishte aja që dominoj gjithë lojen dhe tregoj se ndoshta pa hezitim mund them që jemi ekipa ma e fuqishme dhe ma e fort në ligën e dytë të Kosovës në futbol. Ne nuk i qasëm kampionatit që të futemi në ligën e parë, ishte një angazhimi joni për të stabilizu pozicionin tonë brenda ligës dytë të Kosovës në futbol. Edhe tani në kampionatin tjetër kemi ambicje shumë ndryshe nga kjo dhe shpresojmë që të ngjitemi ligës parë që nga viti i ardhshëm. Është bërë punë e jashtëzakonshme nga i gjithë stafi që udhëheq me klubin të Fikçanga, nga shtabi teknik, nga presidenti dhe gjithë anëtarët e kryesisë. Tani neve na mbetet një detyrë e madhe që të organizojmë edhe një herë më tepër. Kemi pas organizim të shkëlqyeshëm, mirë po them, do të organizojmë edhe një herë më tepër se kaq dhe do ta kemi në shpërfaqje të jashtëzakonshme të lojës së futbollit në fushën tonë, sikurse e patëm sot rastin dhe i ofrum shikuesve knasinë e futbollit. Viti tjetër, kampionati tjetër na pret me sfida të reja dhe thjesht e thash edhe më herët, ne synojmë që të jemi anëtar të ligës parë që nga kampionati që vjen tutje. Fatlume Meti, lojtari i klubit e Fikçanga, tregoi se loja ishte konstruktuar, ani pse nuk pati një fitore në rezultat. Na prej fillimit kem di që kena me hi këto për një rezultat të favorshëm për neve, si barazim, si fitore, kena kon të motivum gjatë lojës dhe gjatë të njohës kena punu për këtë ndeshje, sikur për çdo ndeshje tjetër, po motivi kryesor u kon që kena prit liderin e ligës dytë, edhe u kon një motiv shtesë që u kon skuadre pa mpushtur. Kem dëshiru na me apo humbjën e parë, mirë po, foti të ishte edhe me barazem është rezultati knaqën për neve. Gjithmonë maj mire nuk shënën. Kena pos rrasë të tuna, kena pos më shumë rrasë sa keku një rast e patat o pregabime të tuna edhe e marrën gull, mirë po, në fond na u shpërblim uni me gollën e barazimit. Prej këti sezoni ka fillu organizimi i mirë, edhe shpresojmë që vitin e ardhshëm kena më konë shumë ma të fortë e ma të fuqeshëm për garimin në ligën e parë për me hy. Mosha mesatare në ekip është dikon 23-24 vjetë. Kështu që me këtë mosh na besojmë që edhe ma vonë mujna me dalë për si pretendent edhe për në ligë të parë për mesin e tabelës me këta lojtarë. Mirë, për me disa përvërsime cilësore, atëherë mujna me ba edhe kryo në tabelës. Vitë pas vitë, e lojë pas lojë, edhe përvojën e fitojnë edhe besojmë që vitë në ashtëm këtë intervjistë e bojna si kampionat ligës dytë. Ajo që ka vërehet për pos lojës është edhe infrastruktura e përshtatshme në të cilën zhvillohen ndeshjet.